Që çanta që i ke trajtuti? Deshta me thonë me ndërlidh pak me Ilirin. Njeri jo ka dijen dhe ndërdijen, ose ndërvet dijen. Dija është ajo që shohmi, prekmi, hatmi, shiojmë, vendosim, gjykojmë. Ndërdija është sukur një arë e pa përpunume, e punume, shkat mjell dhe korë. Nëse ndërdije me antë hipnozës, që metoda ma e shpejt, i jep sugestione pozitive, i largon ato negativitetin, a i ka me pas sukses, se kretë mbarët jeta prej ndërdijës. Në popullore, thojnë, mi thanë njëjtë 40 herë budalë, bëhet budalë. Dikujna është e mjaftushme, se ndërdija pranën. Edhe kërë pranën, atëherë vepranë. E ndërdija pra kretë mbarët dija, shka jep ndërdijës. E me antë hipnozës, është metoda ma e letë, e ma e mund shumë. A ka shumë hipnoterapisë në Kosovë, që njëhin ju? Une, sa njo, tash se cëli munohet me, i thon vetit që didi shka, veç pak ka. Pak ka. Pak e heq. E heq. Nëse themi... Për që ta une, prej Prizrenit, shoshnohet me Ilirin, pëse mësoj pej ti. Mësoj pej ti. Nëse muj mund rëllidh, në zakonisht shkëmbej me ndime, edhe duke pas parasysh që është që 20 vite në këtë profesion, këtë lemi, dhe ka shëru shumë njerës, shkëmbej me ndime të ndryshme. Kur thoni ka shëru, më do këtë shumë fjallë e madhe, do shta ju ka ndihmu, do shta i ka... Shërim, ta them kështu, me plët kuptimin e fjallë shërim. Ju të sjeni mjek ju? Shërim, nga qërregullimi. Nga qërregullimi? Jo nga smundja. Okej. Nga një qërregullim, angthi, fobia, fobit e ndryshme, panikatak, ku e tjene... Ani angthin e trajtojnë psikologët? Po në këtë ras psikologët e trajtojnë, mirë po shkojnë në seansa, diku 20 seansa, 5 dhe nuk kanë do një dobi. Nëse përdorit në hipnoterapia, bioterapia që është, e cilja është shumë, për shambullë, sot ka fillu me unjoft për bioterapin. Dhe metoda tjera të cilat ne i përdorim, psikoterapia sigurisht, atëherë këto qërgullime largohen. Dhe me do në vetëm një qërgullim. Dhe shërohen, derin shërim. Kështu që është, po theme, plët kuptimin e fjales shërim. Sa i përket hipnozës dhe hipnoterapisë, janë, maj këtë ajsoni ka qenë për arritë qëllimit, ka qenë hipnotizuar në moshën 14 vjeqare. Mike Tyson? Mike Tyson. Bokseri. Për më bri qëllimit e veta, po është sakt, është me Gregori. Thuot dhe Van Beethoveni, kërë ka kompozu atë... Sinfoninë, ka qenë ndikim të hipnozës, thuot. Êshtë e vërtet, sepse hipnoza, hipnoterapia, eksistën qysh para 3.000 vite. A mundesh edhe vetën me fut një... Po, auto-hipnozë. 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 Mande largimi dohanit, bëhet për mes hipnozës, mësimi i gjuve. Mirë po, shumë njerës cilë kanë fanë, botërore, kanë qenë, janë trajtun me hipnoterapi. Mirë po, të themi hipnoterapistat të cilët kanë qenë të licencuar dhe kanë qenë psikologët njerët të nko apo para psikologët. Eshte më ndërlidhë, baba i psikologjisë njëhet që është Freudi. E Freudi qysh... Jo psikologjisë, po nese. Qysh para sa kohë, është marrë me hipnozë. E ka përdor hipnozë. Hipnozën, edhe i ka përdor metodat e hipnozës, shërimi hipnozës. Me hipnozë, unë thash, më vjen shumë keqë që gjdo venë në botë, venët e zhvillume, janë institutët që miren me shërime alternative edhe me hipnozë edhe me hullumtime bëjnë që qudi është. Qudi hipnoza, shka mund me arri me hipnozë. Qysh institutin e shëndetsis në Tiran, Petrit Kokalari, i kam ledhë në kohën e Enver Hoxhës gjithë këta që janë marrë me shërime alternative dhe i ka të bu edhe ka marrë përvoja nga ta. A këtu të ne, jo. Cili është rasti maj veçant që e keni trajtu? Rasti maj veçant mu më do këtë kallja shpive. Që kjo kallja shpive, qëka është kallja?